Përshëndetje, jam Elvana Shala, ambasadore e Vullnetit të Mirë për Kosovë në International Human Rights Commission. Përmes kësaj videoje, dua të shpreh konsideratën time të veçantë për organizimin e festivalit Art Without Limit International Film Festival, edicioni i parë i tij që i kushtohet personave me nevoja të veçanta. Jam e bindur që ky festival do të jetë një nga festivalet më të suksesshme në vendin tonë dhe më gjerë, duke thyer kështu tabu të jashtëzakonshme dhe duke bërë që personat me nevoja të veçanta të kenë vendin e merituar në shoqërinë tonë. Duke i uruar suksese dhe gjitha të mirat, uroj dhe shpresoj që do të shihemi në jubile të jashtëzakonshme të këtij festivali edhe pas shumë e shumë vitesh.